me dialogun Kosova. Tani, të ku flasim tek dialogu, ju e dini që ka një kod gjatë që ka pas qalim për aleancën në Shtepën me rëndësi që agenda, respektivisht marveshja për zhdukurit, po ashtu të jetë stutje, po më rëndësishmja është që fokusi kryeministrit në raport me dialogun me Serbi të jetë në njohjen reciproke, në atë që ne kemi quajt marveshje e madhe, marveshje në mes të dy shteteve, ku do të ketë njohja reciproke në qendër të marveshjes. Tani, se çka ka thonë Zoti Kurti, une po e shoh, edhe une e kom plan edhe nesër në kuvend, që ta marrë fjallën, të flasë për marveshjen, t'ja ofrojmë mbështetje, po njëkohësisht të kërkojnë nga Zoti Kurti, që ashtu si që është mbraps nga të gjitha qëndrimet politike që i ka posë dhe në ditë sodit. Pra, bashkim kontar, flamuri Lara, pastaj Amelika, pastaj tash energjia, rrenë që mbraps, këtë duhet mbraps e tash për të qëndrimet që i kanë morë ministrat e vetë e që e ndërënsishme për popullën e Kosovës. Unë pres, kërkoj, që si, ashtu si që mbraps tek energjia, pra tash kjo nuk është legalizim i Serbisë, por është marrëveshje suksesshme, të zbrapsët për trustin. Njësoj sikur që u zbraps për tema tjera, të zbrapsët për ligjin e pagave, për pagën minimale, për efektet të cilat i merë populli vetë. Në fakt, këto jenë të vëndshme, këto si tema truste është e vëndshme. Ato zbrapsit për cilat ju po i përmendni, pra janë zbrapsit të ideve 10-vjeçare, të kundërshtimeve 10-vjeçare të proteseve. Por, po thonë që kur nisë njerët zbrapset, njerë se ka vështirë mas e me zbrapset. Shqo, kë ka ronë ndeshme gjithë shka që ka pas platformë politike. Dhe, dikush mëllet me thonë, një pjesë e njerëzë, mëllet me thonë, po kjo është politikë, është arti i politikës, edhe mëllet me po, dikush për aspektit... Që zërat në dryshojnë, kur i jenë pushtetë. Për pozitiv, të thotë që është kompromis në regull, dhe të thotë edhaj. Mirë pa ajo që është kërkes, ajo që është për mu shqetsimi është dikun tjetër e gjemë. Si dikush që është marrë që 20 vjet me politikat publike, unë e shoh një dëmtim të madh të rolit shtetit në zhvillim. Pra roli i shtetit, roli i qeverisë në zhvillim të vendit është zero. Kemi 600 kontrata të cilat presin zbatueshmëri. Kemi me mija miliona kontratave të cilat nuk kanë hy në zbatim e si për si investime kapitale publike që implementohen prej sektorit privat, prej firmave, të cilat nuk po hynë në shtet, për shkak se në qofë se hynë në zbatim kontratës dhe kalkulimin që e ka bon një vit e gjysë apo dy vit për para, ajë do të falimenton, apo ajo. Dhe më letë e ka që mos ta zbatoj kontratën, të hynë në gjykatë, se sa të hynë, ta zbatoj, pra kjo e tema të mdhaja. Tema tjetër kë lidhet me ligjin e pagave, që tri herë ka qenë agjens legislative me 31 mars është dashtë marrë kuvend, asë që diskutohet heq, tek paga minimale, nuk ka rrugë, nërë 250 euro. Munët me pas, në hadhe që s'po thomë nuk ka, po thomë 90% të njerëzve që punojnë sektorin privat janë mi 250 euro. Pra rritja e pagës minimale nuk ka impact real. Të gjitha këto që është e po presë më zbrapsë dhe këto do t'ja kërkojnë në kuvend, t'ja kërkojnë edhe tema tjera që lidhen me dialog, po për mu është tepër me rasi që në ashtu si që zbrapsë në tema që i ka pos ka usë që 10 vjetë, tash është me rëndësi këtë vitë në zbrapsë. Okay,